Me kalimin e viteve njeriu do më pak gjumë zakonisht. Edhe këto orët që shpenzon zgjuar në këmbë, meqense djem të kanë punat e tyre, i bie që ti dedikohesh më shumë bashortes, ka më shumë orë në dispozicion për ju. Të vetmes jo futbolliste në familjen tuaj. Faktikisht në jetë, sidomos kur në jetën familjare vjen një periudhë të paktën të justifikohesh ose të shpërblesh atë çfarë të ka shërbyer gjithë jetën, dhe them se ka ardhur koha të paktën tani se jeta e futbollistit është shumë e vështirë, dhe sinqerisht e falenderoj bashkëshorten për periudhën që kam qenë në futboll. Ishte dedikuar jo vetëm për të më krijuar kushtet sa më të mira për të luajtur futboll, por them se edhe mbarti barën më të madhe për familjen, për të rritur fëmijët. Pas ka qenë dashuri e vërtet, foto. Kaq. Falenderoj. Falenderoj. Nuk ishte si të ishte ndryshe, se kemi qenë në shkollë bashkë.